Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbi ecmaîn. Falendëruar qoftë Allahu xhalla şanuhu ve xhalla celaluhu. Selamet, salavatet dhe përshëndetjet tona më të ngrohta, më të përzemërta e më të sinqerta ja dedikoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sigurisht se shumë selame ja u dedikojmë edhe fëmijëve dhe vogluxhëve që po na dëgjojnë, fëmijëve që jeni juve këtuve dhe gjithë atyre prindërve të rriturve të cilët neve kanë kënaqësinë me na dëgjuar. Neve nëpërmjet kanaleve tona e posaçërisht nëpërmjet këtij kanali, ju drejtohemi të gjithëve duke ju uruar një agjërim të këndshëm, një agjërim të pranuar, një agjërim të lehtë dhe një agjërim me plot ibadete të shumta. Ibadetet e shumta për gjatë muajit të bekuar të Ramazanit janë edhe leximi i Kur'anit. Lexim në të cilin Allahu Azza wa Jell po një shkronjë shpërblim në 10 fishin e saj. Lexim në të cilin Muhamedi alayhisalatu wassalam e ka shpeshtuar së bashku me ashabët e tij pikërisht në muajin e bekuar të Ramazanit. Dhe arsyeja vet me cilla është sepse në muajin e bekuar të Ramazanit ka zbritur Kur'ani i Kerimi. Neve këtu kemi Enisën, e cila ka më në kanduar surën Fatiha, apo Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Dhe Enisa hiq, pa përtes, ka me fillu duke thonë Bismillahirrahmanirrahim, sepse çdo punë e fillojmë me Bismillah, dhe kryesisht ju fëmijë duke dëshiruar me fillu e shpejt me thonë ato të cilën e dëshironi me thonë, juve haroni me thonë Bismillah. Ande kur më bën me harrua për çdo punë, qoftë për abdes, qoftë para gjumit, qoftë para ngrënjes, qoftë kur hyni në shtëpi, qoftë kur dili prej shtëpie, çdo punë që bani duni me fillue me Bismillahirrahmanirrahim. Madje edhe çka? Edhe detyrat kur ti bani në shtëpi, duni me fillu me Bismillahirrahmanirrahim. Enisa, a e këndosh Elhamdulillahi? Hajde. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin, amin. Bravo Nisa, Allahu azza jall ty, edhe të gjithë juve, ju bof prej atyre me të cilët Zoti i plotfuqishëm është i kënaqur. Neve në këtë natë të sonshme të Ramazanit, kur vetëm jemi në mesin e Ramazanit, edhe kur vetëm e kemi fituar kënaqësinë e Zotit plotfuqishëm, edhe kur po përgatitemi tash për me kaluar në 10.100 e fundit, e ku pranohen duat e gjithë besimtarve, neve lutemi Allahut Azza wa Jell që juve më bëj hafiza të Kur'anit, dhe ata që po na dëgjojnë më bëj hafiza të Kur'anit. Ndërsa ligjërat të sotshme kemi me treguar për tri gjërat që Allahu i ka përshkruar si të bukura. Moni gjërata sot shme është tri gjëra që Allahu Gjeleshanu në Kur'an i ka përshkrua si gjëra të bukura. E para që Allahu Azza wa Jell e ka përshkrua si gjëra të bukur është sabri. Apo që shtot Allahu Azza wa Jell, sabrun gjemil. Dhe mon durim i bukur. Qësh duhet njeri me bo durim? Këtë jetë gjithë shka duhet me pas sabr. Për shemëll, për me kryu gjusën vjetorin ju tani që keni, duni me bo sabër, me mësua dhe për me pas rezultatet mbaja. Për me krye shkollën filore, duni me krye me mësimet mira, duhet me pas sabër. Për me kalu me pesha, të gjitha mësimet që e hebë dhe të gjitha detyrat mësusja juaj, ju duni me pas të kryera. E dyta, sabër duhet me bo dhe kur të falisht namaz. Pse duhet me bo sabër kur të falisht namaz? Sepse duhet mu qunë më nxes, me prishgjumin edhe me falë sabahin. Më pastaj, duke lozur, du të me lon lojen, edhe me vazhduhe, me krye namazin, pashtu edhe një kindi, dhe mas akshamit, e falish akshamin, e falish namazin, e falish akshamin, dhe han buk, dhe më pastaj, edhe para se me shku me flejn, duni me fal namazin e acis, sigurisht se du të me pas sabër. Më pastaj, edhe kur të rritnu, duni të kini sabër, me motrat e juja, me të ve, ma të vogla se ju, apo me vlëzrit e juj, ma të vogla se ju, pashtu edhe më të mdhej, apo më të rritur se ju. Dhe kjo është prej atyre të cilët Muhamedi alayhisalatu wassalam na ka mësua dhe na ka porosit që neve të jemi durimtar.
E shembuj të panumër të kemi kur Muhamedi a.s. ka qenë prej sabërlive dhe prej durimtarve. Në një rast, shkon një beduin, apo një njeri i cili nuk ishte mirë i kulturuar si duhet, dhe e kap Muhamedin a.s. për gjybën e vetë, dhe i vërtet, o Muhammed, tha ktheu e më trego kështu, dhe me që rast, Muhamedit a.s. për shkak të gjubës që e kishte nga leshi i dhijis, ajo ja pret qafun kështu, dhe gjithë ashab të pejgamberit a.s. vrapojnë për me kap atë njeri dhe për me largu Muhamedit a.s. thot, bani sabër, kini sabër. Dhe në kam suë shumë raste me bo sabër. E kush ka bo sabër më shumë se Muhamedi a.s. E dini që Muhamedit a.s. babai i ka vdekur për para se më ardhë në këtë dunja. Dhe kër i ka pasur 5 vjeç, pashtu i ka vdekur dhe nana. Dhe më pastaj edhe gjyshi i tij cili është kujdesur edhe ai ka vdek. Më pastaj edhe kush? Edhe agja i tij i cili është kujdesur edhe ai ka vdek. Dhe dikura i vdes edhe bashortja e tij Hatixha. Po ashtu, të gjithë fëmijët të cilët i ka pas, i kanë dalë prej kësaj dunjaje të 3 djem dhe 4 çikat. Para Muhamedit a.s. në përjashtim të Fatimës, po ashtu edhe ato e ka lajmëruar Muhamedi a.s. dhe i tha se edhe ti pas 6 muaj do të më bashkangjitësh mua tek Zoti ynë. Andaj, Muhamedi a.s. ishte sabri që neve na mësoi më shumë ti se si duhet kur na godet një sprovë, kur jemi sëmurë, apo kur kemi ndonjë problem, apo ndonjë telashe, neve i marrim shembull kon pejgamberët Allahut Azza wa Jall. Për shembull sa sabër bëni Ibrahimi a.s. kur e hudhën zjarr, sa sabër bëni Isa a.s. kur deshën ta kryqëzojnë, sa sabër bëni Jusufi a.s. me vëllezërit e tij, sa sabër bëni Ejubi a.s. me sëmujën e tij. Sa sabër bëni nëna e Isait a.s. Hazreti Meryemja se çfarë akuzuan. Sa sabër bëni Musa a.s. kur faraoni ju lidh mbrapa dhe dëshironte ta mbyt dhe Allahu Azza wa Jall e hapi detin për ton. Dhe sa sabër bën gjithë pejgamberët e Allahut Azza wa Jall sepse Zoti i plot fuqishëm e ka përshkruar njerëzit të cilët bëjnë sabër janë xhenil të mirë të bukur. Andaj nëse dëshironi me qenë prej njerëzve me karakter të mirë kur të rrituni juve duni me qenë sabërli. Jo nëse dikush pak jo angrezoni, një me fillu me shoha, me fyje, mi thonë fjallë të ronta. Ase si, as ma pak me prindrit e juj, as ma pak me dashmit e juj, as ma pak me njezit që i njifni, të afrmit apo të largrit. Dhe po ashtu Allahu Gjeleshanu a Gjeleshaluhu e përshkruun edhe largimin si largimi bukur. E i thotë Muhamedit a.s. mos i dëgjo ata në suletën Muzemmil, i thotë mos i dëgjo ata të cilët lamotitin, dhe kur të largohesh prej tyre, largoju me një largim të bukur. Që mu largohe? Kur jemi në mesin e njerëzve të cilët flasin fjalë në dyta dhe na ofendojnë, neve nuk duhet mu bo si ata. Neve nuk duhet mu bo si ata. E ka thonë Muhamedi a.s. në një hadith që transmetohet gjithandej, ka thonë se kushdo që i largohet një debati, një polemike, edhe nëse ka të drejt, Allah Azza wa Jall do t'ja ndërtoj një shtëpi për shtëpive të bukura në gjennet. Andaj, edhe kur t'largohesh, nëse ka debat, atër duhet mu largue me një largim të bukur, me lonë për shtypjet mirë, sepse djemët e xhamive dhe vajzat e xhamive duhet t'jenë shembul për të tjerët. Nëse të tjerët e bën një vepër e cila është ndaluar, neve edhe ajo që është me kru, neve duhet mu largu, si kur t'ishte haram e ndaluar. Pse? Sepse jemi shembul për të tjerët. Dhe e fundit, para se me përfundu këtë ligjerat, është edhe kur të kërkosh falje, duhet Allah Azza wa Jall, suretul Hijr, e përshkruan faljen si element i bukur. Ju kujtohet ligjeratën e kaluar, kur i përmendëm tre persona të cilët duhet mi fal, dhe thamë këto, pikërisht Allah Azza wa Jall, suretul Hijr, e ka përmend edhe një falje të bukur. Një njeri i cili kërkon falje, fillimisht tek Allah Azza wa Jall, më pastaj edhe tek të tjerët kërkon falje nëse ju ka bon sherr, nëse ja ka i dhuru zemrë, nëse ku ja hynë hak, apo nëse i ka dëmtue, duhet me kërkue falje. Andaj mos i haroni të dashur voglush. Nëse ju godet në diçka, boni sabër, sepse sabri o prej të burkurave. Dhe Allah Azza wa Jall, kur i veçon disa pjesë, dine që ngelen për herë. E dyta, kur të largoni, largoni prej një vendi, me sjellje dhe edukat lartë, dhe e treta, kur të kërkoni falje, kërkoni me përulësi më të madhe, me sinceritetin më të madh, me edukatën më të lartë, edhe me bindjen që neve mo nuk kemi mjë kthyhe, gjunaj para prak,
ose nëse i kemi hyn dikujt në hak. E lusim Allahun Azza wa Jall që juve, po ashtu edhe mu dhe gjithë teleshikuzve që puna dëgjojmë, me nabohu për atyre të cilët kërkojmë falje, për atyre të cilët kur largohen, largohen me sjellet mirë, dhe për atyre të cilët kanë sabër dhe bëjnë sabër për hir të Allahut Azza wa Jall. Allah Azza wa Jall nabohu prej të mirëve, Allah Azza wa Jall qofti knaqur me ne, Allah Gjeleshanu ja ugzoft juve dhe të gjithë besimtarve zemrat. Dhe ne bashkarisht i përshëndesim të gjithë të leshikusit vegjel dhe të mdhej, duke ju dëshiruar një natë të këndshme, e duke ju uruar ditët në vijim të Ramazanit të bekuar, të gjithat mirat dhe duat të pranuara. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.